Bllokun e radhës e ndërsa sot fillon edicioni i tretë i showt më të madh televiziv shqip Big Brother Kosova 3. Platforma që theu rekordet e shikueshmërisë në trojet shqiptare, rikthehet sot në Klan Kosova dhe në platformën numër 1 në vend Art Motion. Se çfarë presim nga ky edicion, çka karakterizon shtëpinë më të famshme në vend? Këto do të jenë temat e kësaj pjesë të emisionit ku kam ftuar një panel mjaft interesant. Këtu në studio pranë meje kam edhe kolegun tim gazetar Shëndrit Lumi. Shëndrit, përshëndetje, mirë se erdhën në Kosovë. Mirë se jeta akron. Në lidhje direkte e kam Brikendën, ish banore edicionit kaluar të Big Brother. Brikenda, faleminderit se erdhën Kosova Today. Hello, përshëndetje Krejtve, Shëndrit, përshëndetje. Faleminderit nga Tirana, na bashkangjitet kolegu tjetër joni gazetar, zotri Redjan Shtylla. Zotri Shtylla, përshëndetje, mirë se erdhën Kosova Today. Do të kemi edhe një lidhje direkte me kolegën ton gazetar Albert Azini, ku do të shpalosin edhe disa informacione mjaft interesante nga stafi Big Brother. Por fillimisht e rikthej këtë bisedë në studio me kolegën tim Shëndritën, edhe po më intereson me ditë Shëndrit, ko gja jeni far tipi kështu gjykus, çka pret prej sti Big Brother, çka pret që kome kanë nëse vitin e kalum ka qenë e Dona James, ajo që i theu të gjitha i theu edhe normat, le themi ashtu, sepse disa gjëra ma djeshin për edhe norma edhe tabu në vendin ton, presni një impact tillë nga banorët? Realisht, unë pres shumë prej e Big Brother VIP Kosova 3, edhe e dim që krejt përgaditjet edhe intervistat nga organizatorët kryesor të këti show, kanë bërë me dje që do të ketë gjana shumë të mëdhaja që sonte do të shpalosen më detaje, do të ketë edhe debate qysh në prajmin e parë, që ka thënë edhe Alaudini në intervistën e tij të fundit, por që duke pas parasysh që vitin e kalum ka qenë një kast ka gjatë divers në mes vete, unë besoj që këtë sezon nuk do tjetë po aqë divers sa ka qenë aqë divers, po për shkak që mendoj, duke u bazuar në intervistat të cilët kanë dhënë vetë autorët e emisionit, por që kanë kanë thonë që kam e pas nga të gjitha moshat, edhe tash me qatë një huri që i kemi, sepse nuk është që jemi me informatat të sigurta, se kërkush nuk e din se çfarë do të ketë sonte, por që besoj edhe shpresoj shumë që tash më po dihet që veç ka nisë dhe rrugë të me ushë pras për i qëti momenti. Jam të i këshyrë që të pome për një me ka qenë një edicion i jash zakënshëm i Big Brother vitin e kaluar, por në qëtë ekran tash kena me shfaq një person tjetër. Ai person është kolegja jam Albert Azini, e cila na jep edhe detaje nga vetë stafi Big Brother, konkretisht nëse nuk gaboj është regjisori Valen Mërina, e cilën e ka pranë për cilat janë detajet e kësaj natë, na tregon vetë Alberta dhe Valoni. Alberta, linja për ju. Përshëndetje ekran, përshëndetje të gjithëve dhe në studia dhe tëftuarve, ashtu si që dhe cek edhe ti, sonte në mbrëmje në apret një mbrëmje jashtëzakonshme pasi fillon edicioni Big Brother VIP Kosova, një edicioni cili pret shumë, premton shumë, por detaje më tjera të shumëta se çfarë do ndodhë sonte, unë kam kënaqësinë këtu afër me të kem regjizorin e këtij edicioni madhështor Valon Mërina. Përshëndetje Valon. Mirë të ardhën në skenën e Big Brother. Çfarë do na thuash, çfarë na pret sonte? Okej, po filloj pesë qësoj skenët që jena jashtë, të cëllën nuk jeni të e pa, po keni me pa prej orës të manë, që fillojna me skenën jashtë. I kemi dy skena, skena qëndrore që është e primet edhe ajo ka risi, keni ashtu ma shumë drita, keni ashtu bukuri. Ka risi ma shumë? Ka shumë risi, ka mu kanë ma shumë dritë, do me thanë 200% ma shumë dritë. Si ndijesh se je regjizori? Paj, u ba viti 3 që jeme të e ba këtë pun, se më në kohët valonis që më këtë ka kamera, gabimi jam. Ka problem, nuk e më. Ok, u ba viti 3, ndina shumë mirë, e kena një ekip fantastik, po mënoj është, e kam obligative me falenderu pitë parit dhe rëfundit se kam ba një pun të hatashme. është një pun që edhe Hollandas që e kena licenzë për Hollandës, abiten nuk mund me besu që jena një si ekipe, jena ekip me përmasa butnore. Me aqë informacione sa kemi, dim që ka shumë banor dhe do futen brenda, si cila do jenë skena të cila do hynë banorat? Që kjo skena e jashtë që i kena qujtë, këtë kanë me hy disa pej banore, disa pej banore kanë me hy prej skenës mrena, kështu që janë për rreth 20 banor që kanë me kalu, defilu, knej edhe andej. Pra janë 20 banor të cilët do kalojnë nga? Banor, po edhe një tjetër surprize kena kronë, na vynë sante, kështu që të është më ardhë.
pa tjetër, Kroni besoj do jetë prezent aty. Faleminderit Valon për gjithçka që na paraqite për këtë mbrëmje dhe shpresojmë që të jetë sa më i suksesshëm ashtu siç edhe viteve të tjera pa diskutim. Po, për këtë jam shumë i zgjuar se kasti është shumë i mirë, po mënoj teknika është shumë mirë, kështu që ti shkon më në sukses atë. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Faleminderit. Faleminderit për këtë zbulonte dhe Valoni për natën e sot me pasi. Faleminderit për këtë super intervistë Alberta, kërkoj falje që të pengova pak këtu në fund, edhe shpresoj që të gjitha informatat të krejt gjërat kryesore kemi më marr prej asaj pjese, prej një pjese cila do të jetë e Big Brother Big Talk, ku ti do të përkujdesesh për rregullimin e krejt kësaj së bashku me Djeza Dokën. Faleminderit shumë edhe një herë për këtë paraqitje. Me Valonin do të shihemi më vonë, nëse pat aty pranisht edhe Alau Dinamiti, se krejt mendojnë se prezantuesi Big Brother veç rrin të u bë gati dhe të u ndreq, po në fakt është edhe Dini të punu aty, shihej përmas për krejt ata që e njohin e kanë vrejt. 20 personazhe Shëndret, çysh e komenton këta? 20 personazhe ashtu. 20 personazhe, ç'kjo ke ajo që nxorrëm prej kësaj interviste. Okej. Nuk e di, është shumë interesant dhe zakonisht në për show të tjerë të Big Brother kur nuk ka pasur hyrje ka shtë mdhaja dhe kjo është thjesht një punë e papërshkrushme që i bëhet produksionit që i mundet me i realizu 20 hyrje sepse është kogja punë. Mu më pëlqej në fakt një detaj që dha do të ketë hyrje nga studio jashtë, do të ketë hyrje nga studio brenda, por nështë ta ka me pasur dhe hyrje ketë ka dika kushte për atje. Rritët edhe një helikopter nështë, ata shohim, gjithçka do të na tregoj Projmi, por për të rikthyer nga Projmi, kisha dashur me diskutu pak me Brikendën. Brikend, a emocionosh edhe sot kërë paramenon, atë kujtohet ajo nata kur hyrën Projmin të në të parë? Përshëndetje, dy ditë bën një moment prej ati momenti kur të hyrën Prime. Në fakt, diri kur kom hi mrena, nuk është që kom pas shumë emocione. Në momentin që kom hi para dritave, normal që kom pas shumë emocione dhe sërë që shoqat vend, normal që jenë pot njëtat emocione. Po, është edhe nostalgji shumë e madhe, edhe kujtime shumë dhoja që normal nuk harruan, po ju uroj shumë suksese dhe banorve tjerë që kanë hi mrena. Bigu vjet ka qenë shumë dinamik, me shumë banor me karakteret ndryshme dhe interesante, kështu që shpresoj që edhe këtë vit ka me qenë po me të njëjta dinamika dhe me të njëjtën emocion. Për ndryshe, e kam edhe një pyetje për ty, cila është këshilla që do t'ja japje se cilit banori cili hyn sot në Big Brother dhe fillon rrugtimin e tij saj? Unë e në Big kom qenë shumë vetvetja, po fatkeqësisht u ndal shumë shpejt, kështu që më thonë me qenë vetvetja, është okej, ama personat mrena nuk ta lejojnë që ti me qenë vetvetja, kanë i ardhel edhe jashtë vetës, po prapë se prapë me mbajt atë karakterin e vetë që e kanë edhe... Po dhe ku dalim jashtë vetës, me mendu që është shili i madhë, kryesoria, që aja. Dhe përthonë me pas mendjen vetëm të këshmimi, jo të këshëqnia, jo me... Jo të sanë tjera, vetëm qmimin. E qartë, Redjan, qysh po pritët, Big Brother është një platformë në cila i bashkon, është një prej platformave që na bashkon Kosovë dhe Shqipërije. Cilat jenë pritëshmërit në Shqipërije, realisht, disa prej personajëve të Big Brother VIP Kosova u bën hit në mbarë Shqiptarin. Po tani, si janë gjërat atje? Më shumë unë po e shikoj si një finale, sepse të gjithë janë kërështarë se qëfar të ndonë sot në natën e parë, kjo vjen dhe nga fakti që Big Brother po rritet dhe realisht po rritet në formatit që i ka sjellë, si në të parin dhe të dytin dhe sigurisht që ky edicion të tjetë i jashtëzakonshëm. Unë pres që tjenë banor nga Shqipëria, kam dëgjuar që do tjetë këngëtarja Rovena Stefa, i cila vjen nga një kohë që ka qënë pjesë e një platforme si TikToku që ka dalë e zhveshur e hapur të këllozur lojra dhe do tjetë interesante se si do tjetë brënda një shtëpje, por edhe për personajt të tjerë nga Tirana, por që sot do tjetë besoj
ekrani më i ndjekur në mbar Shqiprin, Big Brother VIP 3-shi. Normalisht se do t'jetë pikërisht Big Brother eventi më i shikuar në të gjitha televizion shqiptare, por me që jemi tash në një lidhje direkte, kisha pas dëshirë me e marrë edhe një bast prej teje, të bëjmë kështu një parashikim. Do t'a fitojnë do një personaj nga Shqipria apo nga Kosova këtë edicion të Big Brother, si pas mendimit tëndë? Duke qënë që edicionin e pare fitoj stresi të dytin Lumbardi, mendoj që të tretin duhet të fitoj një grua për të dhënë mesaje, por kjo sigurisht do të shikohet në zhvillimin e lojës, por besoj që kjo edicion duhet pa tjetër të fitohet nga një grua. Shpend, interesant këndë vështrimi i regionet, do të me cekë që është publiku a e që zgjedhë fitus. A tjetër se po. Po, që shë me ndonë se publiku kam e... Duke dipë se është që kjo, në faktikisht që krejtojnë, kur janë dy djemi, treti, o, femër du të me konë kësaj rade, por kur nuk i djetë që shkon loja dhe kush e bën dinamikën, kush e meriton fitoren, tash qefet mund me konë ndryshe. Po, dore zamë, në sport grati kena ma të zoja, pse më s'me na mujtë edhe në Big Brother? Po, shpresoj, ta fitoj një grua, edhe unë jam i këti mendimi e, edhe mendoj që fitoria nështëta du të me shku në Ferizaj kësaj radhe, por... Ferizaj? A kena personarës Ferizaj? Më stesik... E zbulojmë, ndoshta sonte, nuk e di, ka, s'ka, por mendoj që si për fundim, duhet të shkoj në Kosovë, sigurisht. Jo, pëse nuk kam që me vjetu Shqipria, por dëshira ime është kështu. Për ndryshe, me qënë se kena abrikin dalje, edhe e tha, unë e kum dalë që shumë shpejt, është në shtapë se ja kanë djelë vetës gjatë javë e sportën, ku më ka thonë, unë s'du me dalë e para, s'du me dalë e para, por që doli e para. Ligji se krejtë s'ku thonë, du me s'du. Nuk ka qenë ajo pjesa që të më thonë, ku me dalë e para, ku me dalë e para, por normal që të e ndi në prezencën tane që shqenë shpet. Po, ke bashkëtar i shpesh... Në fakt, Brikenda, ti edhe kryon prezencën tone. Brikenda, ti kryon edhe atmosferën ofër te, cilë asirë rreth te brenda shtëpizë, dhe ku gabove në kitë kontekst? Me ndonë se ke gabu? Veç pak, nuk është që kom gabu në diqka une. E vërtet. Po, une e kom dje që ashtu, sepse nuk e kom pasë vëmendin, do shtë ashtu shbanore, tjere kanë pasë vëmendin mrena. E qartë, e qartë. Edhe normal që e ndjen vetën që kime dojnë. Po, normali është se Brikenda, si banore... Vë që konë shumë e sinqertë, Brikenda. Ka qenë tepër e sinqertë, edhe realisht Big Brother ndo njëherë... Brikenda, njëmë konë fanë si jutë, edhe pse ke dollë herën e para s'ko lidhje. Gjithashtu... Se konë masi, dy fanë sa i ki në studio. Unë njëmë befasu mas pari kur ka qenë në nominim, ka pas thonë, veç s'kam qef me dollë para. A ke thonë që shtu? Po, është shumë e vërtit. Edhe, sikur e ki manifestu, por që... Nuk është punë e thash edhe njëherë, unë e kom dje që ashtu. Nëjse dhe po thujnë atash, urojnë që banorët e tjerë mësë me përmenë heqë faktin kur dojnë medaljës, jo thjeshtë për nga ligji të reqës së diçka tjetër. E kësha të hinë, ligji të reqës të që... Se po të kishë pas ko pak ma te për Brikenda, unë besoj që kishë shumë ma shumë. Okej, okej, në regull. Por Brikend, a me ndonë që këtë Big Brother... Po? Dështaj më kanë shumë e sinqerë dhe jëmë sielë, ta mënë që shumë e kam karakterin, qaj personi doshur dhe qaj personi që sielët mirë me krej, qaj personi... Por a me ndonë se Big Brother kome fitu në erë në i personi sinqerë dhe që është 100% vetja brenda shtëpis? Jo, asë një herë, jo. A me ndonë? Big, zakonisht, të mos të vitin e kalium ka fitu dikush që se kena prit heq, po veç personi sinqerë atë nuk mëret me fitu. Me qënë se e kërkove një këshil nga Brikenda, po besej në ashtë am lejohet me thonë edhe një këshil nësë të nga shikojnë banorët që kanë e hy. A tjetër, e ke për cilë Big Brother jenë një shiku si regull e dem formatet. Do doja të ju thoja, pavarësisht që ka shumë njerës që ledzojnë strategjit të ndryshme dhe gjithë shka tjetër, por në Big Brother unë mendoj që nuk ka ko për mua ambientu. Në momentin që hynë duesh me prodhu dinamik, me prodhu lojsek, fundit është reality show, pavarësisht edhe me qenë vetë vetja mundësh me kriju dinamika, kështu që nuk ke ko mu ambientu, duhet me njës lojen me njëherë, edhe qenit vetë vetja është qelësi kërësor se kur nuk e harën që ke të ndje, kur je vetë vetja, po kur nuk je harën që ke bodje. Êshtë pak problem, është problem. Po, është problem, që ashtu harëshin rrena njërë që ka potojnë, dhe me thonë nuk i mojshin men asë rrena të tëne, po s'kan qenë vetë vetja, shumica. Po pikërështë për që të arsye, Brikenda, ati shumirë të e në fillim, mu se bëni komplet sinqerë, ti e dhe këshilën.
sa i përket për reality show, nuk besoj që jam qaj personi i duhur, që kishë bëjë gjithçka për show, që që mani këm dollë për radiove, sa që kisha najtë berin fund edhe isha bodi kush që nuk jam, ose kisha bodi qka që nuk du vet me bo, one. Personalisht kisha pos shef me po edhe atë version tonin Brikenda, por për du me dollë pak edhe tek regioni. E kemi mësafir... Po? Redjan. Unë kësha mujtë me bo dhe gjithë shka për show, po ti është konvendosë që dy aftë e para me qenë personi, me thonë, me qëndru në karakterin tem, me ble prej personave, po aty nuk ka ko, do me thonë me prit, për me ble prej personave. Po, diçka që e nënvizoj këtu brenda studios edhe shëndriti. Redjan, nëse e shojmë Big Brother Kosova, shëndriti për thotë që do të me fitu dikush prej Ferizojt, po realisht ti e prej Shqipëris, a të bëm për shtypje shumë se prej nga vja naj personajit që e fiton, sepse një gjithë ditë, na bashkon të gjithëve? Fjellimisht doa të cek vetëm një gjithë për fitosin e editorit të dytë shkurtimisht, sepse me kam bështetur Lombardi dhe mendoj që është fitosin më i dejtë për atë edicion, për vetëm një arsye të vetme, sepse dha një mesazh si si njëri një duhet tjetë, nuk duhet të ofendoj, nuk duhet të bëj lojra për të kapur diçka ose për të arritur diku, dhe jam i lumtur që ai e fitoi atë edicion. Duke u kthyer te ky edicion i tretë, sigurisht që është Big Brother Kosova dhe ne jemi një, por në fund të fundit do të fitoj ai që do të bëj një loj që do të mbështetet nga publiku, parëndësi ka se nga vjen, nga cili qyteti i Kosovës ose vjen nga Tirana. E qartë, shëndrit për ndaljem këtu, për para se të mbyllim edhe këtë pjesë të mishë në fakt kemi edhe pak ku, do të flasim pak për disa kauza që Big Brother i ka ndjek fuqishëm edhe ka tregu si patent që ka arrit me ndru komplet mindsetin e kësoj shqiptarie, ma e për mjështë. Nëse i referohemi Edonit fillimisht, një drag queen, pastaj Edona James, një vajzë, një zotri apo një vajzë cila ndroj gjinin në saj. A mendoni se do të ketë një kauz tjetër edhe u normalizua në fakt të dy këta pranua nga shëqëria si fenomene. Për mes Big Brother, dy fenomene tema tabu u pranua nga shëqëria. Cila do tjetë e treta? Êshtë edicioni tret, besoj që produksioni ka ljup edhe një tem, një fenomen tret që të mos jetë më tabu në shëqërin tonë. Kontributi i Big Brother VIP Kosova në shoqërinë tonë, në komunitetin tonë, në tema tabu, ka qenë jashtëzakonshëm. Qysh prej edicionit parë, dytë, unë besoj shumë që do të ketë pa tjetër edhe në edicionin e tretë diçka që ndoshta kontribuan në mendësinë edhe në atë se na çka mendojmë. Kështu që për atë edhe shquhet si një prej Big Brotherve, sepse në Shqipëri nuk e kemi pa gjanat të tila, të cilat janë bëma herët. Kauzat në Kosovë, unë mendoj që janë shumë let të pranueshme sesa në shtetin shqiptar në Shqipëri. Për atë, mendoj që ka pas një ndikim të jashtëzakonshëm, sot Edona shëtit në për Prishtinë, pa u friksu fare, do më thënë ndalin mira njerëz të bo fotografie dhe gjithë shka tjetër. Ekziston një natyrë tjetër e njerëzve që ende ekzistojnë pra që bëjnë kërcënime dhe të tjera, e keni pas edhe Edonin ku ka tregu për kërcënime, por unë uroj që Big Brother të ndikoj në mendësin tonë si komunitet, si popull, që t'i pranojmë njerëzit që ashtu që janë, të jetojnë jetën e vetë në mënyrë matë mirë të mundshme, sepse tek e fundit nuk të ndikojnë jetën tënde personale. Që ka mërtë shumë keqë sot, po e potencoj, besoj e kini pak, ishte një intervjist e Blerandos, kë ke një shkëputje, nga një pytje, qëka i kështë thonë banorve të Big Brother, tha i kështë lidhë me kënopë edhe në ingre. Kështu që hipokrizit të tila... Fajnë që e kështë shumë palidhje. Kështë shumë, do me thonë, ftyrat publike kontribojnë që me i ullë këto tensione, me i ullë këto kërcënime, me pa një figurë aqë të dashër për publikun që e ka pa dhe fitues me një farë forme, me dhe një deklarat të tilë me të vërtet është një hipokrizi e papranushme dhe ke shumë e papriqme. Mendova që njerë është hajgare, por ishte po aqë për ime. Shëndret, falemderit shumë që ishe pjesë e Kosova Today. A dhe ju uroj shumë sukses e juve si televizion, sepse me të vërtet është një punë kolosale që e keni bo për këtë show dhe në asun të në ambitë të dëshmesh ju.
Faleminderit shumë, do ta shijojmë së bashku. Redion, faleminderit shumë për këtë lidhje nga Shqipëria. Brike, faleminderit shumë për parasitin tënde në Kosova Today. Është shumë kënaqësi me folmë krejt juve sot për Big Brother. Atëherë miq, këtu edhe po vjen momenti ndarjes sonë. Mos harroni ta shikoni sot primën e parë të Big Brother, drita, yje, xixa dhe gjithçka që do të na bëjë të egzaltuar para emisionit Big Brother. Do të na shoqërojnë që nga dita e sot me prime që do të zhvillohen 2 herë në dhe do të jetë 24/7 online në platformën numër 1 në vend Art Motion. E për krejt juve që dëshirojnë ta shikoni këtë emision, mos harroni të na vizitoni në faqen tonë në YouTube, Facebook e gjithashtu Instagram.